përshëndetje të dashur miq të Gurmania Channel. Mirë se erdhët sërish në Rudy's Cake. Për sot do të përgatisim krem brulé, mirë po në mënyrë tjetër. Krem bruléa mund të përgatitet në dy mënyra. Në mënyrën që pjeket dhe sheqeri për mbi që i digjet dhe në mënyrën të cilën do të ngrim. Ne sot do të ngrim. Për përgatitjen e krem brulés, na duhet, unë vetëm i kam vendosur këto, 1 liter pana, 375 ml qumsht, 70 gram sheqer janë këto, ndërsa dhe 200 gram tjera sheqer i kemi këto. Na duhen 30 gram gelatin të cilën do të vendosim në ujtë tëftoft, dhe e largoj manash, dhe na duhen mjedra, dhe 28 të kuqet e ves. Pra, do fillojmë me thyrjen e veve. I ndajmë të bardhën nga të kuqet. Recept për qindjen më të madhe të produkteve i ka vetë dhe panën. Mirë po është shumë e shishme dhe është e letë. Preferohet në kohët e nxehta pasi që është shumë e freskët. Na duhet me tel dorës ta përzijim qumshtin dhe panën me sheqer të cilën e kemi vendosur më herët në zjarë. Derisa ne t'i bëjmë gati vetë. Të bardhët e vetë të cilët në ambesin, mund t'i përndorni për receta të ndryshme. Për petë, apo për meringue. Nëse jeni adhurues të kuzhinës dhe të ëmbëlsirave dhe preferoni të pregadisni, atëherë mund të bëni edhe makarons me të bardhët e vetë dhe mjellin e bademit. Është pak procedurë gjatë, derisa t'i ndajmë të kuqet e vetë nga të bardhët, mirë po, më besoni që në fund dhe t'ja vlej shumë. Unë në pasticeri, në disa loje, të mbëlsirave përdori gelatinën fletë, pasi që nuk ka përbërje të yndyrës e derit. Mirë për ju, nëse nuk e keni problem, mund të përdorni edhe atë pluhën që mund të gjeni në përmarkete në Prishtinë, apo edhe jashtë Prishtinës. E përzijem, her pas here. Ju kemi afru edhe fundit të veve. Gjatë përgatitjes, kjo recet nuk ka shumë pun. Mirë po që i duhet rrëth një orë të qëndroj në friz që të forcohet. Kër ju lajmërojnë musafirët që do të vinë në momentin e fundit, atëherë lirësht mund të pregatisni nëse i keni gjithmonë produktet në shtëpi dhe derisa musafirët të pinë nga një qaj, kjo recetë do të jetë e gatshme. Unë sot po pregatis masë më të madhe, pasi që na duhet në dyqanin tonë. Mirë po ju në shtëpi, mund edhe të pregatit një masën më të vogël. Kjo masë është për rreth 35 gota. Unë sot do e pregatis në gota, rreth 35 gota ju dalin e këtë masë.
Kesim sheqerin të këtë kuqet e vis. I përzijejmë. E largojmë edhe enën tjetër. Përzijej mirë. Pasi që është nxerë, qumshti dhe pana, një pjesë ja qesim dhe përzijem. Pjesën tjetër e kthejmë. Të gjithë pjesën e vendosim në tenxhere dhe e përzijem për rreth 5 minutash. Deri sa të vloj. Shqyrojmë gelatina, ta janë mirë. E marim një bokal që ta vendosim në gota. Vazhdojmë ta zijejmë edhe pak. Pasi që duhet të vloj. Ja rrisim temperaturën. Gjithmonë duke e përzier që mos të ngjitet. Krem bryleja jonë është e gatshme. E largojmë nga zjarri. Tani e marim gelatinën dhe e ja largojmë ujin. Dhe e vendosim e përzije mirë. Gelatina gjithmonë përdoret për forcimin e kremave të cilat i përdorim në ëmbëlsira. Mirë po mund të përdoret edhe në sosat të ndryshëm të ushqimit. Përzijem për një minut derisa të shkrihet mirë. Një pjesë do e qesë në bokal. E derdhëm pak. Unë sot do i dekoroj këto dy gotat. Do i mbushi. Kujdes që ti keni gotat të cilat e përbalojnë nxehtësin dhe nuk thehen. I kam këtu disa mjedra të ngrira, cila do t'ja vendosi. I lëm të qëndrojnë pak dhe i vendosim në friz për rreth një ore. Derisa krem brylje tona të jenë gati, të forcuara, kthehemi pas pak. Pasi që krem bryleja jonë është ftohur në friz, ne do i marrim dhe do i dekorojmë me pemë të freskëta. Unë më herët i kam vendosur mjedra, si që keni para dhe jo. Tani do i vendose shega, në njërën anë, dhe në anën tjetër dredhza.
Ju mund t'i vendosni për si për edhe reqel, të drecave, manave, mjedrave, si pas shijes që e preferoni. Ja vendosim edhe pak mjedrë të ngrirë për si për. Të dashur të lishikues, kjo është krembryleja jone ftoft nga unë për ju. Ju bëftë mirë, deri në emisionin tonë të radhës, mirë mbreqje.